Që sot të flasim për edicion e 4 të Prishtina Street Style, nëse nuk jam gabim, të ta pysim për ma... Street Party Prishtina. Street Party Prishtina, mirë më nxezja dhe mirë se jetë dhe. Mirë se jetë gjitha. Falim dirit shumë që sot jemi neve, pa varsisht ororit, shumë të hershëm. Zakonisht ftojnë emisionet më nxezit edhe kur nuk... Nuk i refizoj edhe nuk i ahuqim. Falim derit shumë e njerë. Shtë që uvanova pak po derisoj edhe nga bregdili, dhe me thonë kiamet rruga. Definitivisht më nxezi po zakonishtu për shkak të njerëzë që po ikin në përvendet të tyre për punës. Mirë, këthemi tek tema, të flasim pak më detajisht për eventin. Po, Street Party Prishtina është një event që organizohet çdo vit në Prishtinë, tek rruga kafeve të vogla, ku mbledh të gjithë artistët të rinj, inovatorët të rinj, muzikant, DJ të rinj, të cilët promovojnë ide dhe krimtarit e tyre, si të mas artistët të rinj dhe inovatorët të rinj, ku atyre të japet mundësi që punët e tyre që kanë, të vinë të promovojnë gjatë e vendet, ku ndohet një kandi posa që më për ta, dhe ata kanë mundësi që gjatë eventit me ardhë mi promovu produktet, krimtarit, marrë me bo kontakte me njerës, dhe me thonë me bo një farë loj komunikimi me klient apo me audiencën që janë që vinë event, për ti promovuar dhe me thonë punë, shërbimet, kontaktet e kështu me radhë, është një mundësi e mirë që ne i ofrojmë falas, tashmë është shpallë një list artist dhe inovator të rinjë të cilët dojen pjesë e eventit, ka artist ndryshëm, dizajner, fotograf, artist pamor, inovator, të cilët gjatë eventit kanë marrë dhe kanë mishit dhe promovu punët e tyre. E gjitha kjo tek rruga Gjorgj Vëgj, rruga fashme ku përbën tani eventet e qytetit, këtë edicion do bët atë edicioni i 4 i Street Party Prishtina, ku është parapavë në bote kafe të vogla, dhe me thonë të rruka fekt mi agane, po përshkak shumë punimeve që jënë duke bë për momentin në për rrugët e Prishtines, ajo rrugë s'ka mund blokuat, se pas vendimit të shërbimeve publike, dhe do me thonë, është zhvendos tek rruga Gjorgj Vëgj, tek katedralja. Eventi të filloj me 16 shtator të shtunën, nga ora 13 dhere në ora 11, besoj 11 i gjysë. Vetëm atë ditë të të qatë eventi? Po, vetëm atë ditë, po. Do me thonë, aty të të ketë një stage me muzikë, me DJ dhe bendit të ndryshme, me artistë të ndryshme ndërkomtarës edhe artistët e rinë të cilët janë shpallë si fitus, apo janë pjesë e Street Party Prishtina. Ata do kenë shtëpizat e tyre, ku mund të... Si që thash, dhe me thonë, t'i promovojnë krimtarit e tyre gjatë eventit. Mirë shumë, e përmendëm datën 16 shtator, po fillimisht nuk ka qenë planifikuar të mbajt. Nuk ka qenë planifikuar dhe më mbajt me 3 shtator të kafe të vogla, po si që thash, për shkak të punimeve të shumë ta në përrug të ndryshme që janë duke u bënë në Prishtinë, rruga e kafeve të vogla, po fekt me agoni, nuk ka pasër mundësi që të blokot në atë periud, në atë datë, dhe si pas shërbimeve publike është përpozu që eventit të mbote katedrale, dhe normalisht neve kemi qenë të detyruar që ta shtym datën. A ju ka dëmtuar në shkanda një forë? Nuk nga ka dëmtuar shumë, fjesht e kemi shty datën, kemi pasër pak hapsir, pak ma shumë me promovu eventin, mu përgadit e kështë në ratë. Mirë shumë, kur jemi tek motoja, ka ndo një moto kë event? Është eventi jetë për qytetin tonë, për artin tonë, për artistët tonë. Kjo është motoja eventit si vjetë, sepse mbledhë artistët e rinj, inovatorët e rinj, DJ dhe bendet të reja në një vend ku ideja që të promovohet arti, kultura, muzika e kështë më rrëfë. Nëse e krahasojmë këtë event me vitet e kaluara, a do të bëjti shka pak më të veçantë përveç ndrimit të lokacionin ndërsta? Po normalisht ka artist, është artist shumë i veçantë, i cili do vinë nga Gjermania të performoj live, performoj live në një teknologi pak pa avancove atë cilët njerëzit nuk janë mundësi, nuk kanë pasër mundësi me po dheri më tani. Për të fjallë për Klanke Machine, është një artist nga Gjermania, i cili të sjellë një tablet të madhë dhe me disa kocka
do performoj muzik live në disa frekuenca, do më thonë është një frymëri inovative, një teknologji e re ku do performojnë muzika live, normalisht janë bendet, artistët të cilët janë si vjet, edhe numri i madh i artistëve të rinj që kanë shprehur interesim për të ardhur për të qenë pjesë e Street Party Prishtina. Po ata gjatë eventit, normalisht do ketë shumë njerëz dhe do ketë mundësi që ti promovojnë krimtarit, ti shesin. Mundësi shumë mirë. Po, ti shesin edhe normalisht kjo mundësot të papare, duke po tërë pasyrë që ka nevoj për përkaje dhe ka nevoj që të qasin në mjërë thjeshtë në tregë. Okej, do ata veç po afroan, si po shkon gjithë organizimi, a kanë me mujtë njerës aty me shiu ndo një pije? Po, do me thonë aty shtëpizat që janë aty, do janë në dispozicion për ne, aty do të ketë pije, do të ketë ushqim, do të ketë aktivitetit të ndryshme, okay. Do jetë një kandi madhe artistëve inovatorve, shtu që më lene ta përmenë dhe pak programit, se kush do jetë të pjesë e programit, është... Nën është Bardhe, një DJ hip-hop nga Prishtinë, është D-Master, pastaj vjen Dandara, një DJ lokal me një afroset, është Anita, një DJ re femër e cila është shumë aktive në këto në Kosovë, në rajonë si edhe në Evropë që ka fillu me Loz. Pastaj është Art Lokaj, artisti njërë që bënë muzikë live me bendin e ti, është La Fazane, Arber Salio, pastaj është Klange Machine që është kjoj performusi live nga Gjermania edhe si përfundim jam Lobi me Mimin të cilët do të përmbyllën notën me një house set apo një set pak ma milan kolekt të muzikës elektronike dhe përshpesoj që eventi të zgjatë diri në ora 11:30 edhe pas asaj mund të shpërndohen në për klube apo në për... Të vazhdojnë të utje, sigurisht. A të qëndrojnë zakonisht nga përvoja që e kinë saj për këtë festivalit, a të qëndrojnë nga fillimi dhere në fond? Po, njerëzit fillojnë nga dita më ardhë, dhe më thonë e vend i zgjati ku në të një më torë, dhe njerëzit fillojnë që është ditë më ardhë, sepse mund të shiojnë një event pak më ndryshe. Kësa radhe eventi është bështunë, zakonisht është bëdile, po kësa radhe eventi të bëtë shtunën, kështë që rrugës Gjorgj Besh duhe shtote edhe një event pak më ndryshe këtë edicion. Kjo edicion dhe më thonë është në bashkëpunim me Komunën e Prishtinës, përkatësisht Drejtori për Kulturë i Njëra e Sport, ku edhe kanë sponsorizuar si event, i falenderojmë shumë. Dhe besojmë që edhe vitet që vjenë, kjo street party do rritet të bëtë mëj madhë, do ketë më shumë muzik, më shumë stage, dhe normalisht do ketë më shumë mundësi për artistë të rinë, edhe inovator të rinë, të cilët, si që thash edhe përsërita disa, mund t'i promovojnë krimtarit, i shesin, kryon kontakte, kështu me rrallë. Arden, tash e sa vite, them, në organizimet të ndryshme, artist shumë ndërkomtar, fatmirësisht DMCO, kanë sjellur në Kosovë, të them, eventet mrekullueshme. Qa ka qenë mas shumë të sfiduese për ty gjatë këtyre viteve? A është letë në Kosovë me bukët punë? Me thonë dhejtë unë që 17 vjetë mirëna me këtë fushë, sfiduese, du më thonë gjitho projekta ka të sfide në vetëm. Normalisht sfiduese gjithmonë mbështetja financiare, gjetja fundeve, mbulimi i shpenzimeve të mëdhoja, rrezikimi i mbulimit të tyre dhe normalisht edhe sfiduesi është edhe përkraja financiare nga institucionet tona, për normalisht që kohën e fundit është bërë një mbështetje më e madhe i këtyre eventeve, po normalisht që gjithmonë duhet më shumë që me mujtë edhe në me investu edhe në infrastrukturë, edhe në organizim, edhe në artista, sala, po normalisht kjo është edhe ndikon jashtë zakonisht në turizm. Më thonë, në Prishtina me që s'ka deti, këto evente, festivale janë një mjetë tërhec për të sjellë turist nga gjithë bota, për të promovuar Prishtinën, turizmin, gastronomin... Makiatot, që i kena të famshme dhe i përmendin zakonisht turistë. Po, do më thonë, kjo është ndështë mënyra vetme për të heshtë turistë në Prishtinë, me evente dhe festivalit të tila.
është stresuse për ty, për juve, mi sjell sidomos artist ndërkombëtar edhe... Po është stresuse, sidomos artist... Qysh gjinëni? Sidomos artistët e me, po tashë ne jemi profesionistë kësoj fushë, ata para prakesh të dërgojnë kontratat lisat e tyre, të cilat duhet të plotësohen, do më thonë, ka kompani të zërimeve, të teknikës, të cilat mund t'i bëllojnë ato kërkesa. Normalisht gjithmonë ai me në kontakt me menaxhmentin, nëse një kërkesë nuk mund të mbulohet, nuk mund të realizohet, mund të zëvendësohet me diçka tjetër. E gjitha bëhet kjo me komunikim edhe me si them, me një vullnet. Dhe normalisht, do të them, me qëndru gjatë shumë vjetë në këtë skenë, apo në industri, ka qenë edhe kjo sfiduese, nuk është letë. Nuk është letë. Sepse, më thonë, këto projekte janë shumë shtrajnë të edhe kushtojnë edhe është kogja sfiduese dhe nuk është letë për t'i realizu. Si do mësë Kosovë, të po të parasysh që kemi një standart shumë tullë të jetës. E kemi, po sikur se kam një ndjenjë, kur vjen puna të nejat, nuk është që... Po, kur vjen puna të nejat, gjithmonë jemi se vdali. Kërkur së pagun bileta, ki du mi i papore. Shkru me emre në listat dy IP-ve. Pikrisht. Po, është edhe kjo, është sport në vete, që është të imponë. Sigur. Kur jemi tek vullnetarët, saj përket ti eventit, a kini shpallur ndo një... Jo, nuk kemi shpallur për vullnetarë, po ka shumë trinë që kanë me na ndimu edhe kanë me qenë pjesë e stafit. Cakonisht e kemi ekipin që angazhohet, dhe me thonë, në qdo vjetë. Është një ekip ko gja i madhë. Edhe, po, me që vera fjallë atësi, do më në sfidu sa ku me qenë na për mu përgadit, sepse do kemi shumë kuhë në shkurt, sepse tregu verorë do mbaroj, si themi, me datën 5-men, ndërso neve me datën 6-men kemi eventin, do më thonë, nga mëngjezit duar i diri në ura një, do t'i bën ketë përgaditit, do më thonë, ketë skenën, pjet, kondet artizve, do më thonë, i kemi dikon të 5-6 orë, për mi përgadit për gjithë, tak të të nga dënë forca është shumë ta për të organizuar që të filloj eventi në ora një. Sikur të për fond, sikur të organizohet një event i tilë për 2 ose 3 natë, po, a kështë me qenë edhikur? Po, shumë shpesh nga bojmë këtë pytje. Këtë pytje mirë është mja parashtu komunës, e cila ajo është e cila japë letë dhe të vete në rrugë janë shumë të komplikume, sepse po blokohen në rrugë, po kryon të loshe, po besoj që kjo rruga Gjergj Bëq do jetë blokuar edhe për më shumë gjatë, ndoshta edhe për gjithmonë, edhe besoj që këto eventet kulturore, muzikore, do zhvendosen të gjitha aty. Një shumë? Po. Po është një vend i mirë, edhe po shpesoj që kësoj rrade do kaloj mirë. Skenën e këto organizimi do bëjmë pak më ndryshë, kështu që letalojmë të befasit. Juftojmë gjithë, po, juftojmë gjithë, shumë e nësishme me cekë që jumja është pa pare, edhe normalisht aty të shërbim pije, ushqim, do ketë shumë... Ato me pare. Ato me pare, po me qime shumë dëvëllishme. Dëvëllishme, një shumë. Unë edhe ushqimin për shpisë me manë që se bëjmë. O, që marrë ideje mirë, mezën për shpisë. Falemderit e vive për ftesën, ishte i naci, për shpesoj që të të shihemi shumë shpejt për projekte tona tashme. Falemderit shumë. Mi që të dashur tani erdhe koha të ndjekim një material që e kam përgatitur kolegë tonë, pastaj do të kemi marketing dhe do të themi sërish në studio. Ama, bëjnë e dje se kemi vetëm marketing, më falni. Shihemi sërish në studio.